Shikues të nderuar, përshëndetje, ju flas drejt për drejt nga studio numër 1 e televizionit, pra studio emisionit frontale. Kemi nisur emisionin frontal me 6 minuta vonesë, për çka ju kërkoj falje, po megjithatë do të jemi bashkë për 1 orë për të sjellur tek ju informacionet të cilat e kanë shënuar ditën e sotme. Mirë, po do të kemi edhe një intervistë, do flasim për paralajmërimin ose vendimin për shtrejtimin e energjisë elektrike, vendim këtë që pritet të prekë të gjithë konsumatorët në Kosovë, mirë po do të prekë edhe bizneset. Për këtë arsye, në studion e emisionit frontal, në pjesën e dytë të emisionit, do të jetë Lulzim Rafuna, kryetar i Odës Ekonomike të Kosovës. Do të kemi edhe shumë informacione, mirë po në fokus fillimisht do të jenë titujt kryesorë. Krimet ekonomike bastisjen në Ministrinë e Bujqësisë shoqërohet në polici punëtori i vitit. Specialja konfirmon se kanë pranuar letër nga Ministri Agjiu për rastin e ish-presidentit Thaçi. Presidenti Osmani takohet me homologun letonez e pret me ceremoni shtetërore në Republikën e Kosovës. Varrosen 30 nga 59 viktimat e tragjedisë në Koçan, ceremonit do të bëhen edhe për viktima tjera. Emisionin frontal sot e nisi me Ministrinë e Bujqësisë, ministri kjo që udhëhiqet nga Ministri Faton Peci. Sot në ministrinë që drejtohet pra nga Zoti Peci kanë zbarkuar krimet ekonomike, kanë bastisur zyrën e prokurimit brenda kësaj ministrie në ndyshimet për keqpërdorim të një tenderi për 66.000 euro. Është shoqëruar në polici Bedri Dobra, të cilin Peci e kishte zgjedhur punëtor të vitit. Para 3 muajsh u zgjedh punëtori i vitit, por mirënjohja që ja ndau Faton Peci duke që si vleti shumë zyrtarit Bedri Dobra. Kjo për shkak se këta enjte pas një aksioni i njëjti u shoqërua nga zyrtarët e krimeve ekonomike. Këta të fundit pas dite nisën bastisje në zyrën e Ministrisë së Bujqësisë në katin e 4 të ndërtesës. Krimet ekonomike të enjtë mbastisën zyrën e prokurimit brenda Ministrisë së Bujqësisë. Aksionin që zgjati disa orë më vonë konfirmuan nga Prokuroria Speciale, të cilët bën të ditur se ka më shumë zyrtar të përfshirë. Zyrtarët publik të Ministrisë së Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural dyshohet se me veprimet e tyre kanë kryer veprat penale. Keqpërdorim i pozitës zyrtare nga neni 414 të KPRK-s. Keqpërdorim dhe mashtrim në prokurim publik nga neni 415 të KPRK-s dhe falsifikim i dokumentave. Të 7 ka tentuar të marrë një qëndrim nga Ministri Faton Peci, por i njëjti si ishte i qasshëm. Derisa aksioni po zhvillohej, ai reagoi duke publikuar një foto nga natyra në babaj të Bokës së Gjakovës. Kurse mbram kur ishte raportuar për këto 66.000 euro të cilët ju kishte dhënë një kompani nga ana e Ministrisë së Bujqësisë për të renovuar pra objektin të cilën e ka pasur në shfrytëzim Alianca për Armërinë e Kosovës, Faton Peci ka lëshuar një komunikat të përshtyp, domethënë Ministria që ai drejton, duke e quajtur shpifje këto trillime sipas tij, të cilat i kanë raportuar gazetarët në Kosovë. Mirë, po sot edhe prokuroria e demantoi Faton Peci për shkak se zbarkoi në ministrinë që ai udhëheq dhe arrestoi një person, sigurisht ka dyshime edhe për të tjera. Ndërkohë, me dyshimet për keqpërdorim të detyrës zyrtare, para 2 ditësh është arrestuar edhe shefi i KRU Gjakova. Një ekip i televizionit të shtatës ka qëndruar në këtë institucion, mirë po askush nuk ka folur për këtë çështje. Puna po vazhdon normalisht. Vetë se tash e 2 ditë, kompania rajonale ujësielëse Gjakova është duke funksionuar pa kryeshefin e saj. Kjo pasi udhëheqësi i tyre Hasan Krasniqi është arrestuar në ndyshimin e keqpërdorimit të detyrës zyrtare. Disa audio incizime të publikuara në media janë bërë prova të prokurorisë speciale, me që rast kryeshefi i KRU Gjakovës është arrestuar në ndyshimin se ka negociuar disa kontrata me disa biznese për servisimin e makinave të ndërmarrjes. Sipas raportimeve, ai kishte pranuar para stafit e tij se i ka dhënë instruksione shoferit e tij për të dalë dhe për të gjetur kompani që servisojnë makina. Në audio incizime dëgjohet po ashtu duke thënë se ka shkuar te 2 kompani për të kërkuar atyre që të ofrojnë vetëm dokumentacionin për nënshkrimin e kontratës, ndërsa punët do t'i kryente dikush tjetër.
Për të gjitha këto pretendime nga ndërmarrja KRU Gjakova nuk dhan asnjë shpjegim të njëjtën. Sipas tyre, çdo deklarim në këtë fazë do e ndikonte procesin e hetimeve. Detaje nuk dhan as nga prokuroria speciale. Nga ky institucion nuk thyen përgjigje nëse Hasan Krasniqit ju është vazhduar masa e paraburgimit apo jo. E se ky arrestim ishte i pritshëm, e tha edhe asamblisti i PDK-s në komunën e Gjakovës, Labeat Sadria. Prej fillimit është ditë që nuk ka na ide për zhvillim të kompanisë dhe që shtu zhytur në korrupsion, nepotizëm, punësime, avancimet militante të partisë, ka pas ankime. Ankesa prej njerëzve që punojnë aty. Po nuk mu ma mi cek me emra. Mëngjesin e së martës, policia e Kosovës kishte kryer bastisje në zyra të kompanisë rajonale të ujësielës Gjakova, më pas kishin vazhduar edhe në shtëpinë e Hasan Krasniqit pas dyshimeve për implikim në një kurdisje të të nderit të ndërmarrjes. Të shtatë mëson se prokuroria speciale ka parashtruar kërkesën për paraburgim për kryeshefin e KRU Gjakovës në dyshimin se bleu edhe bark të padoganuar. Kurse Prokuroria Speciale për Krimet të Luftës tashmë është në kërkim të një personi i cili në Gjakovë ka kryer krime lufte ndaj popullsisë shqiptare. Dhe fjala është për një shqiptar me emrin Muharrem Ibraj, i cili me dyshimin e bazuar është duke u kërkuar nga Prokuroria Speciale për Krime lufte kundër popullsisë civile të kryera në fshatin Osekyll të komunës Gjakovës. Familjarët sot për televizionin të shtatë kanë folur për krimet që serbët bashkë me këtë shqiptar i kanë kryer ndaj civilëve atje. Di mirë, kënaqen. Lajmet se ndaj personit që dyshohet se ja vrau burrin i është ngritur akt akuz ju gëzua shumë. Zahade Bajrami nga fshati Osekyll i komunës së Gjakovës pret dënim maksimal ndaj Muharrem Ibrajt, i cili sipas saj kreu krime në sy të familjarëve. Ajo tregoi se dhimbja që aja shkaktoi asaj, fëmijëve e gjithë fshatit është e paharrueshme. Që na ka bëj neve më me mend çika trutja kam lidh babs vet. Atëherë shka më prit pitine. Trut më grështja kam lidh, ja kemi shtin kufom. E kujtimin e 28 shkurtit të vitit 1999 thot se ka ende të freskët si në ditën kur kishte ndodhur krimi. Edhe çika jam 17 vjeç që kon. Babi del prej jashta, se ja ka këtu shpinën e ka gjujt automat. Edhe prej herë ai orxhu në tokë. Edhe masanaj masi orxhuaj në tokë, janë dalë këta dytë, edhe i kanë morë shenkon burra të mrena, edhe i kanë qitë për jashta. Ajo tregoi se burri i saj kishte kërkuar që mysafirët të mos i preknin. Kur hinë mrena, unë e di se ja ka hinë shuplak burrit motrës, edhe këtu burri jam i ka thonë, tajnë mysafirët mi mos mi prek, ka thonë, del ti për jashta se ti e majzi se këta. Prokuroria Speciale e Kosovës ka ngritur akt akuz ndaj Muharrem Ibrajt me dyshimin e bazuar për krime lufte kundër popullsisë civile në fshatin Osekyll të komunës së Gjakovës. Sipas prokurorisë, hetimet kanë vërtetuar se i dyshuari ka vepruar në bashkëkryerje me pjesëtar të forcave policore serbe, ka kryer vrasje, dhunime, arrestime dhe keqtrajtime ndaj popullsisë civile shqiptare. Ky institucion i drejtësisë ka propozuar mbajtjen e aktgjykimit në mungesë për shkak se i pandehuri gjendet në arr atij. Ndërkohë, dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë kanë konfirmuar se kanë pranuar një korrespondencë nga Ministria e Drejtësisë në Kosovë për rastin e mos lejimit të Thaqit për të marrë pjesë në varrimin e babait të tij. Zëdhënësi e dhomave të specializuara të Kosovës në Hagë ka konfirmuar se speciale ka pranuar letrën nga Agjiu, por nuk ka dhënë detaje për përmbajtjen e letrës. Konfirmojmë se dhomat e specializuara kanë marrë korrespondencë nga Ministria e Drejtësisë në Kosovë për këtë çështje. Ne nuk japim detaje për korrespondencën tonë nëse nuk bëhet pjesë e një dosje publike, tha ai. Ndryshe, Ministra e Drejtësisë Albulin Hagjiu e ka quajtur të padrejtë vendimin e gjykatës speciale për të mos lejuar ish-presidentin Hashim Thaçi të marrë pjesë në ceremoninë e varrimit të babait të tij. Përmes një postimi në Facebook, ministria ka bërë të ditur se do t'i drejtohet kryetares së dhomave të specializuara në Hagë. Ndërkohë, në qytetin e Skënderajt ka vazhduar dita e dytë të ceremonisë të familjes Thaçi për të pritur qytetarë të shumtë nga mbar Kosova, mirë po edhe jashtë saj
për ngushëllime për kryefamiljarin e tyre, zotin Haxhi Thaqi. Kurse sot, ish-kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka vizituar familjen Thaqi për t'i shprehur ngushëllime për vdekjen e Haxhi Thaqit, babait të ish-presidentit të Kosovës. Ky ishte i shoqëruar edhe nga nënkryetari i LDK-s Lutfi Aziri dhe kandidatja për deputete Vlora Domushi. Për ngushëllimin e Skënderbeut shkoi edhe djali i ish-presidentit Ibrahim Rugova, Uk Rugova. E pas tij në broj u drejtua edhe kryetari i nismës Fatmir Limaj, i cili Haxhi Thaqin e përshkroi si një plak të urtë dhe si shumë baballar të tjerë ka kaluar nëpër sfida të rënda. Në mesin e vizitorëve, familja Thaqi pritën edhe akademik Recep Qosjen, i cili shkoi për ngushëllime tek ta. Pjesë e vizitave ishin edhe anëtarët e Bashkisë Islame të Kosovës në krye me kryetarin Najem Tërnava. Vazhdojmë emisionin frontal tash me informacionet të tjera dhe flasim për KQZ-n, e cila është mbledhur sot dhe ka publikuar raportin financiar të partive politike në vend. Lëvizja vetëvendosje është subjekti më i pasur politik në Kosovë. Kjo është bërë ditur nga raportet e pa audituara financiare për vitin 2024, të publikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Në bazë të raportit, partia Albin Kurtit ka siguruar 2.337.168 euro nga buxheti i shtetit. Përveç kësaj, vetëvendosja ka argëtuar edhe 19.287 euro nga donacionet dhe kontributet, si edhe 493 euro nga antarësia. Në anën tjetër, shpenzimet totale të partisë gjatë vitit 2024 kanë arritur në 1.805.296 euro, ku pjesa më e madhe, plot 816.363 euro, është shpenzuar për paga dhe kompenzime. Partia Demokratike e Kosovës renditet e dyta për nga të hyrat, me 1.034.134 euro, të siguruara nga buxheti i shtetit. Ndryshe nga vetëvendosje, PDK nuk ka raportuar asnjë të hyrë nga antarësia apo nga donacionet. Derisa shpenzimet e partisë për vitin 2024 kanë arritur në 938.548 euro. Në vendin e tretë është Lidha Demokratike e Kosovës me të hyra totale prej 643.047 euro. Subjekti drejtuar nga Lumera Abdygjiku nuk ka raportuar të ardhura nga antarësia, ndërsa ka siguruar 3.745 euro nga donacionet dhe kontributet. Shpenzimet e përgjithshme të LDK-s për vitin 2024 kanë arritur në 594.398 euro. E Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës ka raportuar 325.058 euro të hyra për vitin 2024. Por ndryshe nga partitë e tjera kryesore, ajo ka pasur shpenzime dukshëm më të larta, që arrin në 907.796 euro, duke rezultuar kështu në një deficit të konsiderueshëm financiar. Përveç mjeteve që u ndahen nga buxheti i Kosovës, partitë politike financohen edhe nga bizneset private, e që në shumicën e rasteve nuk i paraqesin në raportet e tyre financiare. Mos publikimi i emrave të kompanive private sipas ekonomistit Uran Radonici bëhet me qëllime të caktuara nga partitë politike. Realisht është një pjesë e ta quajmë i sekret publik që dim gjithë që partitë politike kanë financa edhe të tjera që vijnë kryesisht nga bizneset, të cilat ato i financojnë. Sipas tij, mos transparenca rreth të hyrave dhe shpenzimeve mbetet njëra nga ngecjeve të vazhdueshme të Kosovës, e që është evidentuar gati se në të gjitha raportet ndërkombëtare. Ideja është që mundet me pas edhe mbrapa asaj disa financime të cilat nuk janë domethënë pjesë e këtyre pasqyrave, dihet gjitha raportet të transparencës që bëhen nga institucionet ndërkombëtare të cilat e shohin, e qesin këtë pikë si një pikë kritike. Partive politike të cilat janë të përfaqësuara në Kuvendin e Kosovës për një vit nga buxheti u ndahen më shumë se 4 milion euro, dhe kjo ndarje bëhet në bazë të përfaqësimit të numrit të ulëseve të fituara në Kuvend. E në anën tjetër, PZAP-ja ka refuzuar 2 ankesa televizjes vetëvendose, njëra ku pretendohet se në vendvotimet në Skënderaj kandidati për kryeministër nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës Betri Hamza në shumicën e vendvotimeve ka marrë mbi 94 e deri në 100% të votave dhe tjetra për anulimin e votave me post. Por megjithatë, PZAP-ja ka refuzuar të 2 këto ankesa. Tash, kur ky vendim është marrë, sigurisht se shtrohet pyetja, a mund të krijohet qeveria e re në fillim të muajit?
Ndiq në kroniken për ta kuptuar. Ankesa kryesore ishte përdorimi i email adresave që janë shfrytzuar nga shumë persona. Mirë po ky pretendim i lëvizjes dhe vendosje ku kërkoi anulimi i rezultateve të votimit me postë për LDK-n u hodh poshtë nga paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa të mërkurën. Veç kësaj PZAP ka refuzuar edhe një ankesë tjetër. Aty pretendoi se në vendvotimin në Skenderaj kandidati për kryeministër nga rrodhët e PDK-s, Bedri Hanza, ka marrë mbi 94 deri në 100% të votave. Paneli vlerësoi të paqëndrueshme pretendimet të parashtruara në ankesë. Një ankesë që është refuzuar edhe PDK-s për gjobën e shqiptuar prej 4.000 eurosh për shkak të shkeljes së kodit të mirësjelljes. PZAP ka refuzuar po ashtu ankesën e koalicionit PDAK-LPB që kishte kërkuar anulimin e 211 votave të PAIS, të dërguara me postë, si dhe anulimin e 108 votave në komuna që sipas tyre nuk kanë fare banor të komuniteteve. Kundër këtyre vendimeve, tash partitë kanë mundësi të ushtrojnë ankesë edhe në Gjykatën Supreme. Kundër këtij vendimi të BZAP-ut, legjislacioni fuqi, këtë rast ligji për zgjedhjet e përgjithshme, lejon mundësinë që brenda 48 orëve të parashtrohet ankesë në Gjykatën Supreme të Republikës së Kosovës dhe e njëjta pra, Gjykata Supreme obligohet që brenda së paku 5 ditëve apo 96 apo 5 ditëve të vendosë mbi këto çështje. Pas certifikimit të rezultateve, Bugaçku nga Instituti Demokratik i Kosovës konsideron se deri në fillim të muajit maj, Kosova mund të bëhet me institucione të reja. Pasi të shtjerët ose të krijohet kuvendi, atëherë hapet rruga që brenda 2 javëve të ardhshme të themelohet edhe qeveria e Republikës së Kosovës, veç dikon në parametra të afateve optimale, dikon në fillim të muajit maj, ndoshta edhe mund të kemi themelimin e gjithaj institucioneve në Kosovë. Nga KQZ nuk kanë dhënë ndonjë datë specifike se kur pritet certifikimi i rezultatit zgjedhor. Ndarojmë atyre informacioneve dhe flasim për një vizitë të rëndësishme që ka ndodhur sot në Kosovë. Presidentja e vendit Vjosa Osmani ka pritur në presidencë homologun e saj nga Letonia. Aty është diskutuar për masat që Bashkimi Evropian ka vendosur Kosovës, ndërkohë Presidenti i Republikës së Kosovës është ankuar edhe për draft statutin për asociacionin me komuna shumicë serbe. Me ceremoni zyrtare priti homologun e saj nga Letonia. Më pas, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani mbajti një takim me Edgar Zrinkević. Ky fundit më pas u deklarua për dialogun mes Kosovës e Serbisë, duke shpresuar që ky vit do të hap një kapitull të ri në proces. E para se të ndodh kjo, Rinkević kërkoi heqjen e masave ndaj Kosovës sa më shpejt. Diskutuam për çështjen e heqjes së masave kufizuese që janë vendosur ndaj Kosovës dhe thash që qëndrimi i vendit tim është që Bashkimi Evropian duhet t'i heqë ato. Do të kthejmë dhe të diskutojmë me kolegët e mi për këtë, do të shohim se çfarë mund të bëjmë. Për këtë avokojmë në BE dhe do të vazhdojmë ta bëjmë. Bindja ime është se sa më herët që bëhet kjo, aq më mirë do të jetë. Ndërsa shefja e shtetit kosovar nga ky takim doli me vërejtje për draft statutin e propozuar nga Bashkimi Evropian për asociacionin. Po flasim për çështjen në draft statutin e Bashkimit Evropian, që unë personalisht besoj se nuk janë në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Kosovës, nuk janë në përputhje as me vlerat dhe normat e Bashkimit Evropian dhe standardet e Këshillit të Evropës pastaj, dhe po ashtu nuk janë në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2015. Në këtë takim, Osmani ka propozuar arritjen e një marrëveshje në mes të Kosovës dhe Letonisë në fushën e mbrojtjes, njëjtë sikur se ka nënshkruar Kosova me Shqipërinë dhe Kroacinë. Vazhdojmë emisionin frontal me informacione të tjera dhe shkojmë tash në Maqedoninë e Veriut, atje ku sot janë varrosur 30 nga 59 viktimat e tragjedisë në Koçan. Ceremonitë do të mbahen edhe për viktimat të tjera, të cilat nuk u varrosen sot. Dhimbja e mërzia ishte e madhe. Prindër të gjunjëzuar nga pikëllimi kur para vetes kishin kufomat e fëmijëve të tyre. Nga kjo gjendje në këtë ditë zije, shumë humbën ndjenjat e kërkuan edhe ndihmë mjekësore. Të njëjtën, 30 nga 59 viktima që vdiqën nga zjarri që shpërtheu në një lokal nate në Koçan u varrosën në këtë qytet të Maqedonisë së Veriut. Mira qytetari ishin mbledhur për të marrë pjesë në këtë ceremoni mortore që u mbajt në varrezat e qytetit. Këta ndezën qirenj dhe vendosën lule për 30 viktimat që u varrosën.
Ndërkohë, nga 29 personat e tjerë që humbën jetën nga zjarri, 5 tashmë janë varrosur në Shtip, ndërsa ceremonitë mortore do të vazhdojnë në qytete të ndryshme të vendit për viktimat e tjera. Ata që mbijetuan po vazhdojnë të luftojnë për jetën. Të njëjtën 3 nga të lënduarit rënd janë dërguar në Stamboll të Turqisë për shërim, duke u bashkuar 9 të tjerëve që ishin dërguar paraprakisht atje. Jashtë shtetit janë gjithsej 101 pacient. Në bazë të informatave që i marrim, shumica janë jashtë rrezikut për jetë. Ditën e diel thashë janë 20 pacient kritik. Sot mund të them se vetëm 10 prej atyre, gjysma prej atyre janë më kritik, por edhe ato janë jashtë rrezikut për jetë tash për tash. Qeveria e Maqedonisë së Veriut mori vendim që sot pushteti vendor dhe punëdhënësit e sektorit privat të lirojnë të gjithë punonjësit në zonën e Koçanit nga detyrat e punës. Ndërsa prokuroria atje ka dorëzuar paramediave listën zyrtare të moshave të viktimave, ku në mesin e tyre moshat më të reja ishin nga 16 e 17 vjeç deri në 48. Nga 59 viktimat, 6 ishin të mitur. Kthehemi në studion e emisionit Frontal për të nisur bisedën më të ftuarin temë, do të flasim për një shqetësim që i ka prek qytetarët e Republikës së Kosovës, mirë po edhe bizneset në vend, për shkak të një paralajmërimi dhe një mundësie që çmimi i energjisë elektrike të rritet edhe më shumë se sa ka qenë. Për këtë arsye do të flasim me kryetarin e Odës Ekonomike të Kosovës, zotin Rafuna. Zoti Rafuna, mirë se erdha. Mirëta, mirë se u gjej. Faleminderit shumë që je pjesë emision Frontal. Do të flasim për një shqetësim që i prek të gjithë, rritja e çmimit të energjisë elektrike. Fillimisht ta dim apo rritet apo rritet ky? Po, sipas informacioneve dhe të dhënave zyrtare të zyrës së rregullatorit të energjisë elektrike, për qytetarët e Republikës së Kosovës tani vetëm është në diskutim publik dokumenti që është publikuar nga ana e kësaj zyre për të dhënë komente. Dhe sipas si dokumenti parashifet që rritja të jetë 15%, ndërsa për biznes është marrë një vendim tjetër dhe na është ardhur si njoftim që nga 1 qershori bizneset të cilat kanë të punësuar mbi 50 punëtor ose qarkullim mbi 10 milion duhet të dalin në tregun e lirë. Rrjedhimisht, sipas dhënave që i kemi grumbulluar tani, nëse këto biznese prej 1 qershorit dalin në tregun e lirë, nuk do të kenë mundësi që ta gjejnë çmimin e energjisë elektrike me çmimin që e kanë pasur deri më sot, që i bie që do të jetë një çmim më i shtrenjtë se sa që e kishin deri më sot, dhe sipas disa anëtarëve që veç kanë filluar të interesohen dhe të shohin se si sillet sot çmimi i energjisë elektrike, thonë që shkon prej 50 deri 100% më shtrenjtë se që ka qenë deri më sot. Kjo i bie që biznesi të paguajë çmimin e energjisë elektrike më shtrenjtë prej 1 qershorit në krahasim me ato që kishte deri më sot. Dhe mund të asigurojnë energjinë elektrike jo vetëm nga keku, nga kedsi, po mund të asigurojnë edhe në forma tjera. Shiko, qëllimi i liberalizimit në vetvete është i mirë. Po. Gjithmonë qëllimi i liberalizimit është që të kesh mundësinë që përmes një konkurrence të zgjedhësh çmimin më të lirë dhe cilëtetin më të mirë. Mirë po, nëse kthehemi sot në rrethonat e Kosovës, kushtet të cilat janë tani në fuqi nuk janë të favorshëm që në këtë moment të kalohet ose në këta 2 muaj të kalohet në tregun e lirë. Kërkesa jonë, edhe si të them shqetësimi jonë ka qenë që nuk ka pas një dialog me biznesin, nuk ka pas një konsultim me biznesin për pas se kur bizneset janë të gatshëm për me dalë në tregun e lirë. Ne para 2-3 ditë kishim takim edhe me kryetarin e zyrës zotin Feyzullajin, cilin e falenderoj shumë për kohën që gjetë dhe pat mundësi me ardhi takoj bizneset, ishin afro 100 biznese dhe ju dha të gjitha sqarimet të cilat bien brenda kompetencës së zyrës së rregullatorit të energjisë elektrike. Asnjë prej bizneseve, asnjë nuk ishte kundërdaljes në tregun e lirë. Të gjithë ishin por na nevojitet kohë për mu përgatitur. Për arsye se kjo kërkon përveç aspektit financiar, kjo kërkon edhe një riorganizim të brendshëm brenda biznesit për të marrë të burimet njerëzore, për të marrë me çështjen e si them ankandit ose gjetjes së furnizuesve të energjisë elektrike, po edhe me përgatitjen e pasqyra, po edhe me përgatitjen e kontrata, domethënë që është një punë kogja e madhe që duhet të bëhet në të ardhmen, që bizneset e vogla, siç janë bizneset që thuhet mbi 50 punëtor, kemi startupa që kanë 50 punëtor dhe sipas këtij kushti ata duhet dalin në tregun e lirë. Pra secili biznes në Kosovë që ka mbi 50 punëtor është i obliguar që
Edhe këtu ka si them, ne nuk kemi pajtu me këto kushte si ode ekonomike dhe si biznese, për arsye se ligji është i vitit 2017. Në vitin 2017 janë vendosur të dy kushte që janë kopju prej 2-3 vendeve të Bashkimit Evropian. Dhe thush 50 punëtor, atër janë start-up, atër janë bizneset e vogla që mund t'i kenë 50 punëtor, por që nuk kanë kapacitet as financiare, as kapacitet të burime njerëzore që dalin në treg. 50 punëtor dhe atë janë të obliguan të... Ligji thot 50 punëtor ose 10 milion qarkullim, që nuk kupton, mbi 50 punëtor, ose ti mund shmi posë 3 punëtor, po e ke qarkullimin mbi 10 milion, se nuk thot 50 punëtor dhe qarkullimi 10 milion, po ose është alternative si mundësi si kosht. Dhe kërkesa e biznesi vishte që këto dy kushtet të largohen prej ligjit dhe të vendoset, Oda ka dhënë propozimin, si Oda ekonomike, kemi dhënë propozimin që të shkohet në bazë të sasisë që e konsumon. Për shembull, një sasi e caktuar mbi atë sasi, kush e te kalon, kalon në tregun e lirë. Ka logjikën, është transparente, është për mi përkthy edhe për shikuesit i bën që me ble rrym ku dojnë. Shiko, Arsim, deri më tani, në Kosovë, sipas ZRE-s, kanë qenë 5 furnizues të licencuar, po që s'ka pas kërkesë dhe nuk kanë funksionu. Ndërsa, Kosova ka marrëveshje edhe me Shqipërinë, po edhe me Maqedoninë e Veriut. Dhe këto marrëveshje lejojnë që furnizues të autorizum ose të licencum në Maqedoninë e Veriut, po edhe në Shqipëri kanë të drejtë të shesin energji elektrike edhe në Kosovë. Furnizojnë me energji elektrike edhe Kosovën. Në anën tjetër, edhe këta të Kosovës që në licencum kanë të drejtë të shesin në Maqedoni dhe në Shqipëri. Dhe sipas kësaj, i bie që janë 19 kompani të licencura për furnizim me energji elektrike. Po duhet me kuptu që këta nuk janë produs, këta janë e tregtojnë energji elektrike. Këta janë që të furnizojnë me energji elektrike. E marrin edhe ata dikon. Po, edhe ata e marrin dikon. Dhe pyetja është, pyetja ishte prej biznesit, se këta furnizues a kanë kapacitete që me furnizu në sasin që e kërkojnë biznesit, dhe a janë të sigurt që do të furnizojnë biznesin pa ndërprerje, se dhe kjo ishte shqetësimi, a do të kenë energji elektrike pa ndërprerje. Dhe në bazë shumë konsultimeve, ne si Oda ekonomike, po me kërkesën e bizneseve, erdhëm në konstatimin që duhet kërkohet minimumi një vit kohë si fazë e tranzicionit, që t'japet biznesit përgatitur. Prapë theksoj, asnjë biznes nuk ishte kundërdarjes në tregun e lirë. Na jap një kohë që të përgatitëm. Njoftimi ka ardhur para 2 javë, që i bie fillimi i marsit, ndërsa thot prej muajit 1 qershor ju do dini në tregun e hapur, që është periudha për 3 muajve. Ndërsa të gjitha kontratat që i përgatitin bizneset për shitjen e produkteve, ato janë kontrata ose për ofrimin e shërbimit janë kontrata minimale një vjeçare. Se çmimi i energjisë elektrike do të ndikoj drejt për drejt në kostën e prodhimit. Dhe produkti jonë, tu tani vije edhe shqetësimi tjetër, edhe që ishdasht institucionet e ekzekutive të qeverisë me pas parasysh, se produkti jonë, qofse prodhohet me çmimin e energjisë elektrike më të lartë se që kishin deri më sot, ai produkt nuk do të jetë konkurrent në tregun tonë të brendshëm së pari, ndaj produkteve të importura. Për arsye se do del më i shtrejt, se ajo kosto që ndikon në proces prodhimit dhe që rrit çmimin e produktit do t'i bartë konsumatorit, do t'i bartë qytetarit të Republikës Kosovës. Edhe kjo në vetvete shkakton një lloj inflacioni, plus që qytetari ka me pagu si ekonomi familjare ekstra, plus edhe 15%. Po që i rritet atjen të... Kjo nënkupton zvoglim ose ulje të standardit jetësor. Ty po të hub vlera e para, domethënë një shport që e ke ble me 500 euro vitin e kalum, tani me kështrajtimin e energjisë elektrike dhe me inflacionin që ka ndodhur dhe me rritjen e produkteve bazike, ty të nevojitet tani 800 euro. Çka tha se këtu keni pas takim pra me këta të ZRE-s që është kryetari i bordit apo këta biznesmen të cilët kanë shpirë shqetësimet e tyre. Ishin pronar bizneset që shprehen në shqetësimin e tyre, kërkun informata shtesë. Po, a pat efekt shqetësimi i tyre që u paraqet para... Po besoj që po zyra regulatore është vetëm organ regulativ. Për mu ndryshu këto kushtet, ose për mu kërku shtyrja, duhet pa tjetër edhe një dorë ose një ndërhyrje prej ekzekutivit. Tani ne bashkë me këtë edhe përshfrytëzoj edhe mediumin e juaj, që t'i bëj thirrje të gjitha partive politike të cilat kanë fitu vende ose ulse në Kuvendin e Republikës Kosovës, që sa ma shpejt që t'jetë e mundur, të themelojnë institucionet në mënyrë që të kemi edhe ku të adresohemi. Çdo problemi që nuk dit as kur do të krijojnë institucionet e reja dhe qershori kanë frikë që po vjen pa u kriju institucionet e reja, atëherë hin fuqi ky ligj. Hin fuqi, juristat e Odës ekonomike kanë filluar me punu ose janë në kontakt dhe do takohen qysh ditën e nesërm, ose më së largët të hanën, se janë vetëm kanë filluar komunikimi mes tyre,
me zyrën e avokatit të popullit, se kjo është çështje e interesit publik. Nuk është çështje e interesi një biznesit caktuar ose të një fushë të caktuar, po është çështje e interesit publik se i prek gjitha bizneset. Dhe do të shohim mundësinë përmes avokatit të popullit se cilat janë mundësitë ligjore ose rrugë ligjore që me dërgu në gjykatën kushtetuese me masën e jashtëzakonshme që me pezullu për një kohë të caktuar minimumi një vjeçar. Kjo është çështje që neve që kemi iniciuar si procedurë brenda udhës ekonomike dhe përveç që do t'i dërgojmë shkresat e zyra kryeministit e zëreja për të Kuvendi Republikës Kosovës në arkiv SPAKU, do të fillojmë me punu edhe me zyrën e avokatit popullit që paralel me po se cilat janë mundësitë ligjore që ne si odë ekonomike bashkë me avokatin e popullit në emër të interesit publik ta drejtojmë një kërkesë në gjykatën kushtetuese për pezullim. E ku është qëllimi pra i këtij ligji, sepse po besoj që ka qenë interes është miratu dhe pritet me hynë qëllimi justifikohet ky. Ligji është i vitit 2017. Pra po them, qëllimi i liberalizimit ka qenë i mirë. Në vitin 2017 është marrë vendim u shty një kohë. Është shty vit pas viti. Është fakt se zyreja thotë Kosova është e fundit. Besoj pas këtë pas ku bizneset, pas kanë pas ku më përgatitur se derisa nuk ka pas kohë se në vitin 2017 ka ardhur ligji, por nuk ju ka dhënë mundësia më përgatitur. Ju ka dhënë mundësia, si më thon, mas një periudhë të caktuar, kishëm pandeminë. Mas pandemisë kishëm në 2021 në hapje të zinxhirit furnizues të ekonomisë, edhe me njëherë ndodhi sa fillun bizneset ta marrin vetën, filloi lufta Ukrainë-Rusi, ku prapë si rezultat i energjisë elektrike, çmimit të energjisë elektrike në Evropë, inflacioni na kapi shifrën dyshifrore, për herë të parë në histori. Dhe domethënë nuk ka pas kohë se kur është dashur të përgatitet biznesi. Dhe tani vije njoftimi që hajde brenda këtyre 2 muajve ju duhet të kaloni në tregun e hapur. Pra po them, qëllimi i liberalizimit është i mirë, por nuk është momenti, kushtet sot nuk janë. Edhe ana një vit tranzicion që të përgatitemi, të ulmi së bashku të gjithë, ta vendosëm datën edhe të kalojmë në tregun e hapur. Është fakt që Kosova është e fundit që duhet me kaluar në tregun e hapur, që po kalon. Mirë po, vendet e rajonit kanë ofruar subvencione për bizneset. Çak edhe vendet e Bashkimit Evropian, Gjermania për shembull. Në Gjermani e pagun vetëm çmimin e energjisë elektrike të prodhuesit, por nuk e pagun furnizuesit ose përqindjen e furnizuesit, ta quajmë kështu, ose të rrjetit. Gjermania, që është shteti më i madh. Pavarësisht që ti kalon. Kurse këtu është thonë gjitha bizneset kalojnë tregun e hapur, kurse asnjë masë subvencionimit, asnjë masë përgatitjes. Çfarë marrëm shembull televizionin tonë, Gazetën Ekspres, ka më shumë se 50 punëtorë. Nëse ligji hen fuqi dhe nuk ka ndryshim, pra me 1 qershor hen fuqi. Çfarë do të më bën televizioni jon që i ka më shumë se 50 punëtorë? Qosas, asgjë nuk ndryshon, ty të bie para një sfide ose një pikpyetje të madhe duhet me ekzistua jo. Është kosto, është barë. Prej 1 qershorit si televizion ju mu marrën në përbursa. Me ulëmtu në përbursa ku po gjeni energji elektrike. Ajo është një kosto ekstra që të nevojitet për riorganizim të brendshëm të stafi juaj që mirën me këtë punë. Mos folëm tani edhe çmimin se me çfarë çmimi kime gjetë energjinë elektrike. Për këtë arsye ne si odë ekonomike kemi bërë kërkesë që mu ndryshu këto 2 kritere. Fatkeqësisht, ato janë në ligj, që nuk mundën në ndonjë akt administrativ mu ndryshu, po SPAKU, nëse kemi institucionet, mundën që një paragraf brenda 24 orë me bëmë plotësim e ndryshim, se është interes publik, është interes i biznesit. Po nëse një biznes dën me vazhdu normalisht, të ne vazhdojmë me furnizu që më furnizu për para... Nuk lejon keci. Jo, nuk guxon keci, për arsye se ka vendimin e zyrës që gjitha bizneset që kanë mbi 50 punëtor, ose qarkullim mbi 10 milion mi kalu në tregun e hapur. Vetëm bizneset e vogla, nën këto kushte, nën 50 punëtor, jesin në çmimin e rregulluar. E sa biznesi janë Kosovë të cilët kanë më shumë se 50 punëtor? 1297 biznese. Çfarë ndodh tash me këto biznese? Çfarë mund të më ndodhë me këto biznese nëse nuk ka me qenë shumë vështirë. Nuk po thonë gjitha, se ndoshta një pjesë ka kapacitet edhe financiar edhe njerëzor mu marrë me këto, mirë po sidomos disa të mesme t'i quajmë kështu, ato kanë me pas shumë problem. Ose startupa që shteti ka subvencionu me fillu si startupa, edhe ato do të vijen në vështirësi shumë të madhe. Dhe që është me keqja që kjo do të shkaktoj një tkurrje të prodhimtarisë, prapë gjithmonë po folëm në supozimin që çmimi i energjisë elektrike do të jetë më i lartë se që ka qenë deri më sot, do ta bie deri te tkurrja prodhimit, kur vjet te tkurrja prodhimit atë rritet edhe papunësia
Dhe bilanci tregtar ty shkon duke u rritë, dhe ashtu e kemi veç 17% e mbulojmë, ende eksporti nuk e ka kap 1 miliardshin, ndërsa importi 6 miliard është. Ne veç po nxjerrëm parë jashtë dhe jemi shndruar në një shoqëri konsumuese. Ndërkohë në anën tjetër, qytetarët të cilët po përballen besoj që do të miratohet kjo propozimi për rritjen e energjisë elektrike, cila është dame që mund të shkaktohet atyre tash edhe me këtë vendim për biznese? Po qytetarët do të varfërohen. Fakturat e rrymës, përveç që do ta paguajnë drejt për drejt fakturën e rrymës 15% për ekonominë e vet familjare, aty do të shtrajtohen edhe produktet që prodhohen në Republikën e Kosovës. Edhe tu keni ulje të standardit qytetarëve të Republikës Kosovës. Për këtë arsye është nevojë urgjente që qeveria në detyrë, ta çojë detyrë juridikisht, sipas ekspertëve të drejtësisë, duhet që me urgjencë të aftoj zërin dhe të shohë se cilat janë mundësitë që shtyhet kjo masë të mos hyjë në fuqi së paku ashtu si që kemi kërkuar në 1 vit. Apo bizneset të cilat kanë më shumë ose 50 punëtorë ose më shumë, detyrohen që të reduktojnë stafin për të ikur këtij kriteri. Po sipas sharrimeve se pat reagim biznese dhe disa biznese thanë ne do ta ulëm, do t'i lirojmë, do t'i largojmë prej pune. Sipas sharrimeve të ZRE-s, nëse një herë ke dalë në tregun e lirë, nuk e gëzon të drejtën më u kthye te çmimi i rregulluar. Domethënë nëse ti këtë vit i ki 52 punëtor, ndërsa vitin 2026 për shembull ty të bie kërkesa dhe ti e ul 40 punëtor. Nuk e gëzon të drejtën më u kthye në tregun e lirë. Po çka ka menduar tash para një qershorit, ekziston risku që të rritet informaliteti. Se bizneset do të shkojnë duke ul numrin e punëtorëve, vetëm për shkak që administratat tatimore mos mi deklaru te keci ose te kesko me numër mbi 50 punëtorë. Urojmë që të paktën mos kemi shurje të bizneseve. Po, bizneset e vogla mund të shuhen, se nuk kanë mundësi me ble për furnizuesve energji elektrike, për shkak çmimit tash, po edhe për shkak procedurave. Ndërkohë, duke qenë se jeni kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, po më intereson kështu në aspektin ekonomik, Kosova ku ndodhet sepse Arsim, kjo është ne këtë që bisedojmë është sfida tani që ka lindë, që ka dalë. Po biznesi ka pasur shumë sfida në Kosovë, edhe ne kemi thënë edhe shumë herë, për shkak rrethonave edhe brenda Kosovës që ka pasur kemi pas tensione, fotografitë jo të mira nëpër mediat botërore. Përkundër që ne kemi dash me shtri sovranitetin tonë, mirë pa e nuk u reflektu në mediat botërore. Ne nuk kemi mundur që ta shesëm që si marrë si sukses ato. Kjo ka ndikuar që të ketë hezitim të investitorëve të ujtë vinë. Deklaratat ka pas kohë të udhëheqësve të institucioneve tona jo të menduar mirë që po sulmomi, ushtria servisu është ofruar afër kufirit. Edhe kjo ka ndikuar shumë. Unë vetë kum pas thirrje, kum pas kërkesa që apo bëhet luftë në Kosovë. Shumë bizneseve tona i kanë paralajmëruar për shembull blerësit e tyre jashtë që ne kemi gjetur një kompani për Evropës si plan B, që nëse bëhet luftë në Kosovë, mundi me na furnizu në mënyrë të rregull, ne do të furnizohemi për kompanisë tjetër. Po, dhe që atë mos është parë situata në Kosovë pas deklaratave. Unë jam të folë me plot përgjithësi, edhe vetë kum pas thirrje, edhe vetë kum pas takime në zyre ku kanë ardhur kompanitë e huaja dhe më kanë pyetur çfarë po ndodh në Kosovë. Ose kur therret një kryeministër, kur thot po sulmohemi prej Serbisë, kur presidenti i shtetit thot ne po sulmohemi prej Serbisë, atëherë u desh me ardh drejtori i CIA-s gjatë muajve të verës edhe me largue prej fjalorit ose mos mu përmend më kurrë që po sulmohemi. Edhe unë gjithmonë e kum dëshmuar që nëse një vend është i sigurt Kosova, për shkak trupave të NATO-s që i kemi në Kosovë. Cili shtet i Ballkanit i ka trupat e NATO-s përveç Kosovës? Kush në luftë me NATO? A ka pasur ose që ke pasur tërheqje ose ndoshta refuzim për të investuar në Kosovë pikërisht për shkak të tyre rrethonave? Jo tërheqje, është e vërtetë që e kanë përcjellë me shumë kujdes ata që i kemi këtu, si vendor, si ndërkombëtar që janë brenda, e kanë përcjellë me shumë kujdes, po jo tërheqje. Po për më arë me investu kanë bërë shumë pyetje. Edhe pyetjet e sigurisë kanë qenë ato të parat. Po, normalisht, nuk do në më rreziku diçka përderisa nuk është i sigurt. Kjo ka qenë në një ndër sfida. Sfida tjetër ka qenë që je shtet nën masa ndërshkuese të Bashkimit Evropian. Shto këtu që mrena s'ka pas kurfar reformimit politika fiskale, s'ka pas sistemin arsimit kurfar reforme, domethënë ka mungesë këtë fuqi punëtore që kemi, se përveç mungesës fuqisë punëtore të kualifikuar që na kanë shku jashtë,
Edhe këtë fuqi punëtore që kemi në brenda nuk është e përgatitën për kërkesat e tregut. Kjo ka dalë një ndër sfidat që kemi bërë një studim të brendshëm brenda odës ekonomike. Nuk kemi të sundimi I ligjit në kuptimin që është dashur të mbyllon shumë më shumë buxhet, edhe Këshilli Gjyqësor të Kosovës, po edhe Këshilli Prokurorial, në mënyrë që lante e biznesit mos me prit me vite mu zgjill, po mu zgjidhën një afat sa më të shkurtër ashtu siç thot ligji 30 deri në 60 ditë, e jo me prit 3 vjet deri në 4 vjet. Kto është dashur më shumë buxhet, më shumë me punësues staf në gjykata, staf profesional që më ndihmu që lanë mu zgjidhën një afat sa më të shkurtër të mundshëm ligjor. Dhe pengesa tjera që I kena me vendet e rajonit për me eksportu produktin, janë barriera administrative, jo administrative, për shembull me Serbi nuk mënesh me çu produktin nëse shkruan made in Kosova, ose me ekipet fitosanitare për shembull I kanë 2 ditë pune në kufiti, duhet mi prit ato 2 ditë për me eksportu në Serbi ato produkte që të lejon mi eksportu, mos njoja dokumenta me logot Kosovës nga ana e Bosnës për shembull, po edhe nga ana e Serbisë. Maqedonia ko pas kohë e bon barierat, për shembull langjet kemi pas rastin nodë ekonomike ose ujin, e kemi të rastin e fundit ku I çon për analiza dhe 2 javë me qëllim e lën kamionin me prit në terminal doganor, ajo ja rrit prodhuesit tonë kostën me njerë. Dolen disa lajme për një ujë që prodhohet në Kosovë që tha nuk është... Absolutisht nuk qëndron ajo, gjithçka ka dalë mirë, kemi është bë analiza, është bë super analiza, po krejt qëllimi ka qenë një konkurrencës në atë vendi, në tregun atje, por mos me leju me hy si produkt atje, se është produkt shumë I lirë, dhe në qoftë se 10 ditë ma una qëndron në një terminal doganor, ajo e rrit kostën e këtu është dora e qeverisë ku duhet me kanën, është Po, në rastin e fundit për shembull, ne kemi pas mbledhjen e 2 qeverive, as një antar I kabinetit kryeministrit ose ministrave përkas nuk ka thirrë nodën ekonomike me pyet nesër e kena mbledhjen e 2 qeverive, cilat janë sfidat e biznesit ose cilat janë barrierat që ka biznesi me Maqedoninë. Fotografi e bukur, të qeshtë, perfekt. Kaloj mbledhja në metëm pa I dërgu. Ndërkohë me sfidat që paraqet pikërisht. As një pengesë administrative nuk patë mundësi me dërgu, se s'na kërkuan, s'na lejuan me dërgu. Çfarë po ndodh me punëtorët në Kosovë? Herët kur kam pas në këtë studi ke treguar që ka nisë me ardhmë në Kosovë punëtorë nga vende të ndryshme apo vazhdojnë? Janë duke ardhur punëtorë, por jo në numër të madh, për arsye se edhe bizneset tona nuk janë çaq shumë të interesuar për mi sjell se keni përvojë shumë e keqe dhe s'po mundën mu bazu në atë fuqi punëtore që na vjen prej Indisë, Bangladeshit. Se përvojë keqe? Në kuptimin që vinë dhe brenda natës zhdukën. Nuk vinë me pretendimin me qëndru në Kosovë, po derisa ta gjeni mundësi mu largu prej Kosovës. Edhe kështu që shumica e kompanive tona, sidomos sektori ndërtimtarisë, është I orientuar ka Turqia. Janë shumë të kënaqur me punëtorët që vinë prej Turqisë, edhe profesional, edhe rrinë gjatë. Plus janë shumë, si thëmë, korrekt me kontratën që në shkryjë. Ministra e punët jashtme ka thonë po takojnë aeroplan qytetarët të Kosovës, të cilët kanë jetuar në perëndim, po tash po vinë. A u vrejt kjo? Ja. Nuk është vrejt kjo. Nuk është vrejt kjo, fatkeqësisht vazhdon trendi I trive me dalë jashtë, me shku jashtë. Është e dhëmshme se ne nuk pe humb, sidomos se fuqia punëtore kualifikuar që kemi. Ne kemi bërë thirrje qeverisë Republikës Kosovës që me pas një strategji, me pas një plan se si me parandalu ikjen e trive, po dhe si qysh mi kthy ata të cilët sot prodhojnë një produkt që mi kthy në formën e investitorit. Duhet me urgjencë mu bë një reforme brendshme, duke fillu prej ligjit për investime strategjike. Ne nuk e humbëm vetëm si një kosovar, si një shqiptar, apo si një bashkë, si thëmë një punëtor, po pe hupëm edhe një investim. Për arsye se është dashur me investu shumë gjatë në një mjek, në një inxhinier, në një arkitekt, edhe ne ai po shkon I gatshëm si investim, I gatshëm po shërben me një shtet tjetër. Kurse ne po përvrim mungesën e shërbimit kualitativ, mungesën atij kuadri. Unë të falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal. Falenderoj shumë. Falenderoj të ju të nderuar shikues që keni qëndruar në emisionin frontal, këtu po japim fond për sot.